Hola, hola. Hola, ¿qué tal? ¿Qué tal? ¿Qué pasa? ¿Cómo estás? Gjellë mëngjes kur agon, ftyra jote ndë gjithmonë. Edhe pse si një... Po, menageri i ri që tuit, po. I shopit, vish për shop jam, nuk jam për depo. Sa po kjesh? S'kena pjatat me dalta. Një kong me taknu që dënë. Më zë t'na i kong jam. Dhe më kini emocionu shumë. Festimi ka qenë gjithmonë areja e shtëpisë. Seriozisht nuk e kom prit që kom e mri qëtë sukses. Edhe ajo kongu kriju në ato momente si nga kongë dytë shumë mërzit, shum? Vedit mu gjëtë po na i vëm, se po vjen me ty po mësën, dut na mosëm ka. Switch it up! Kjo do tjetë e djela për sot, do të flasim për kulturën, latinën për gjithësin. Muzika latine karakterizohet me sinkopat shumëta, dhe më thonë nuk bëhet bajat. Vallëzimin e kom fillu para 10 vjetje, për shkak që e kom jap një premtim babit. Hera parë shkova në Spanjë dhe pashë që njerët janë shumë energjik. Qëllën kongë du shqip, mundëm i bëhë latin. A mi me gusta mucho el baile latino. El Domingo Vale. Macarona mërë. Salsa, macarona mërë. Si ti me puedo, yo te